Avokati i shtetasit rus Igor Kokunov tha se klienti i tij u ekstradua nga Shqipëria në shkelje të vendimit të gjykatës kushtetuese, që pezulloi zbatimin e vendimit të gjykatave të tjera. Avokati Yusuf Shehu, që foli në një intervistë për Breaking me Fiori Dardhën, tha se vendimi kushtetueses u ishte vënë në dispozicion të gjitha institucioneve përgjegjëse, por se ato e shpërfillën atë. Kemi një shkelje të kushtetutës, kemi një shkelje të vendimit të gjykatës kushtetuese nga ana e ekzekutivit. Kemi një mos konsiderim të vendimarrjes së gjykatës kushtetuese të një institucionit më të lartë, jo gjyqësor, sepse është institucion kushtetues mbi gjyqësorin, mbi ekzekutivin dhe mbi parlamentin, sepse të tillë pozitja ka dhënë vetë kushtetuta gjykatës kushtetuese, dhe Ministria e Drejtësisë ka injoruar në mënyrë të plotë vendimarrjen e gjykatës kushtetuese. Vendimarrja e gjykatës kushtetuese ditën e djeshme ka qenë në orën 17:15 minuta dhe ishte njoftuar në mënyrë të menjëhershme të gjithë institucioneve ligjzbatuese, policisë së shtetit, drejtorisë së Interpolit në veçanti, ministrit drejtësisë të parin, si person i cili është i vetmi që mund të ndërpresi dhe të pezulloj procedurën e ekstradimit, prokurorit përgjithshëm dhe avokatit shtetit. Pavarësisht të gjitha këto institucione ekzekutive dhe institucionet të drejtësisë penale janë informuar dhe ju është komunikuar për vendimarrje e gjykatës kushtetuese, këto e kanë ignoruar në mënyrë të plotë dhe kanë vijuar me procedurën e ekstradimit. 60 vjeçari rus i arrestuar duke hyrë në Shqipëri nga Muriqani, akuzohet nga Rusia si pjesë e një grupi kriminal. Ai kundështoi ekstradimin në të gjitha shkallët e gjyqësorit shqiptar me pretendimin se akuzat e ngritura ndaj tij ishin politike.